Sot do t'ju flasim për 5 persona që kanë aftësi të zhduken nga një dimension në një tjetër. Numër 1. Punojësi i bibliotekës. Ndodhemi në Rusi kur janë 4 persona që shikojnë këtë burrin që duket në video. Ata duken si agent sekret që janë duke ndjekur këtë burrin. Ata e ndjekin nga mbrapa derisa ai futet në librari dhe e kapin duke lexuar. Burri në momentin që i nje, 4 persona që po e ndiqnin zhduket papritur. Përpara syve të gjithëve, ku ata shikojnë vetëm librin që bie në tokë. Shumë veta mendojnë që është ndonjë mashtrim kompjuterik. Por në video duket shumë reale. Ju si mendoni? Numër 2. Kalimi i rrugës. Këtu shikojmë një kamion që është duke hecur në rrugë, kur papritur shoferi humb kontrollin dhe kamioni bën disa driblime. Papritur në mes të rrugës shfaqet një njeri, siç e shikoni edhe në video, që e kalon rrugën pa problem. Duke analizuar videon, nuk duket si mashtrim, sepse kontrollin kamioni e humb në të vërtetë. Duke parë me vëmendje videon, duket që personi ka veshur një gjup alumini, që mendohet se ka ardhur nga një dimension tjetër, ose ne nuk e dim se çfarë është. Numër 3. Ndodhimi në Kinë, ku një aktore është duke pozuar një album fotografik, kur në sfond papritur shfaqet një djalë që fillojnë t'i bëjnë duar dritë. Duke e parë veten të shikuar nga njerëzit e tjerë, djalin e ze paniku dhe iken me vrap. Djali që ishte duke xhiruar videon e djen nga pas dhe duket sikur atë e shkel autobuzi. Por më pas shikojmë që nuk ndodh sepse ai e kishte teletransportuar veten në një vend më të sigurt, sipër. Dhe duart e tij fillojnë të bëjnë dritë akoma, derisa ai zhduket. Shumë veta mendojnë se është mashtrim. Por dhe me qenë mashtrim, montimi i videos e bërë në mënyrë perfekte. Numër 4. Në vendin e gabuar dhe në kohën e gabuar. Në videon që ne shikojmë, duket një makinë që është duke ndryuar kursin. Për të shmangur nga një makinë dhe shikojmë që në mes të rrugës shfaqet një person. Shumë veta mendojnë se burri futet nga bordura e rrugës, por si shihet në video, para se makina të ndroj kursi, nuk ka asnjë person në bordurën e rrugës, dhe nuk ka asnjë mundësi që personi të ketë dalë nga dyert e makinës, pasi dyert e makinës nuk hapen. Numër 5. Fast and Furious. Në këtë video shikojmë një garë abuzive me makina, ku në një moment shikojmë një qenë që shfaqet në mes të rrugës. Duke parë me vëmendje videon, makinat as nuk e ulin shpejtësin dhe as nuk shmangen për të mos e kapur qenin. Kështu që qeni shfaqet më një herë pasi makinat kanë kaluar në atë pikë. Për më shumë video, subscribe kanalin tonë.